Është i bindur se takimi së shtunës në shtëpinë e bardhë do t'i hapë shumë rrugë marrëveshjes finale mes Kosovës e Serbisë. Madje përfaqësuesi i diplomacisë amerikane në Prishtinë, Philip Kostner, thotë se të mirat ekonomike që mund të burojnë nga Washingtoni do t'jenë në favor të qytetarëve të të dyja vendeve, ndërsa parashikon se fundi i procesit do të jetë me njohje reciproke. Ambasadori amerikan në një intervistë për Rubikon në Klan Kosova ka hedhur poshtë të gjitha dilemat e ngritura për shkëmbim territorësh, duke potencuar se kjo temë as nuk është diskutuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë duke ndjekur idenë e shkëmbimit të territoreve dhe nuk jemi as të sigurt se nga ka ardhur kjo ide. Unë mund t'ju them se askush nuk ka folur për këtë temë, por mund t'ju them juve ashtu siç u kam thënë edhe më herët edhe siç edhe ambasadori Grenell ju ka thënë se nuk është politike e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk është diçka që administrata Trump e ka mbështetur ndonjëherë dhe këtë kemi thënë shumë herë. Kostner thotë se nuk di detaje për kompromisin final, teksa mohon se ekziston një marrëveshje e gatshme për të cilën pretendon të ish kryeministri Albin Kurti. Ky u pajtua se nuk ka qenë i kënaqur me qasjen e dy qeverive paraprake në diplomaci. Koalicioni mes vetëvendosjes dhe LDK-s ishte koalicion fragil. Njerëzit në LDK i kanë bërë vendimet e tyre se si duan që të shkojnë përpara. Nuk e kemi fshehur faktin se ishim të pakënaqur me elementet e politikave të jashtme të Kurtit, ashtu siç nuk kemi fshehur faktin se ishim të pakënaqur me elementet e politikave të jashtme të qeverisë Haradinaj. Megjithatë, nuk pozicionohet kundër protestave e të bimeve politike si ato televizijës vetëvendosje, duke thënë se këto janë pjesë e demokracisë, veç se sipas tij duhet pasur kujdes të shtuar në kohën e pandemisë. Kostner pati fjalë të mira për ujditë deri tashmë mes Kosovës së Serbisë për linjat ajrore, autostradat dhe hekurudhat. Sipas tij, këto marrëveshje do t'u lehtësojnë punën bizneseve kosovare e serbe.